7 poet, 7 pjata dhe një shef. Ishte tema e mbrëmjes poetike të organizuar në Lezhë. Kjo mbrëmje kishte në fokus interpretimin e poezive të 7 autorëve të njohur dhe konvertimin e këtyre poezive në një pjatë për të shijuar. Rita Petro dhe Mhill Marku ishin dy prej poetëve të cilët konvertimin e poezive në menu e kanë cilësuar si një risi dhe se aktivitetet të tilla promovuese janë gjithmonë të mirëpritura edhe nga publiku i gjerë. Është një ide mrekullueshme për mua, sepse unë vetë kam shkruar për shijen e instiktit, dhe kam një libër të tërë për këtë gjë, dhe madje zgjodha dhe pikërisht poezinë shijen e instiktit, që lidhet me shijimin që bëjmë ne vezës syz, që është e bukur edhe nga pamja, po edhe madje na pëlqen ta ham duke përdorur dhe gishtat. Dhe mua më kujtohet gjithmonë ajo që edhe fëmia gjën që pëlqen, gjë e parë që bën, është ajo dëshira primitive për ta futur në gojë. Kështu që është një ide mrekullueshme. Vetë lokali ka një emër Rapsodia. Rapsodia është një bashkim tinguj që e melodish me motive popullore. Kur e hapi fillimisht ne me të drejtën asum nuk e kuptova pse e ka vënë emrin Rapsodia. Por Shefreti nuk përdori tingujt e melodit, po ka përdor shumatorën e shijeve që krijon nga kulinaria. Dhe dhe është mjeshtë i kësaj pune. Unë e falnaroj shumë atë që më ka aftua, më ka bo pjesë të këti evenimenti transishëm me personalitete, me poete. Ndërko organizatori kësaj mbrëmjeje, Shef Alfred Marku, tregon më tepër mbi darkën poetike të organizuar për herë të parë në një formë të tillë në Lezhë. Po ne jemi krenarë, jemi në Lezhë. Lezhë është një tanivator e poetëve, artistëve. Pse mos ta promovojmë Lezhën aty më shumë. Po me hatër jo, po jam unë gjë inspirimet çfarë shkruajnë ato. Ato që më kanë kulpitur ka qenë Rodolfi. Është një poezish shumë fine, e vogël. Të poetët që mblidhen në ferë, fletë për shufi, fletë për delikatesën e një personë. Ka qenë më të vërtet, për ju se është nga Lezhë, ka qenë se më të vërtet një poezi si më ka në katëreshe. Jam mundu se ta prezentoj një farë mënyrë, sepse aty e fletë për shufi. Shufi është një ngjyrë e verë. Ngjyra e verë për mua e prezenton shumë mirë si një poet. A i fletë aty për se po edhe që më lidhe në ferë, fletë për ferë. Kur me non ferë, në gjithë mund të në shkon me e të spesit djekës. Në këtë mbrëmje morën pjesë poet dhe përfaqësues të klubeve letrare, të cilët teksa degustuan poezitë e kthyera tashmë në pjata, interpretuan edhe poezitë ndryshme.